ngjess, do të mendoj që kemi shumë energji për nesër. Kemi maksimum të përgatitur, të japim maksimumin nesër kundër Laçit. Sepse mendoj trendet e fundit ka qenë shumë ndeshje të afërta dhe terreni shumë të vështira. Nesër luajm në shtëpinë tonë, shpresoj të mos ketë shi dhe të luajm atletin tonë të zakonshëm. Nesër nuk është kryer, por kemi një alternativë tjetër. Të gjithë janë këtu, janë të gjithë të gatshëm. Laçi ka një ekip shumë serioze, ka një trener me vërtet shumë eksperiencë në këtë ligë dhe shpresoj që do të japim më të mirë. Nesër do të jetë një ndeshje me vërtet shumë e fortë dhe do të jemi shumë të përgatitur. Unë mendoj që jemi në një vend shumë komod dhe mendoj që kemi merituar këtë vend. Por ne nuk mund të fitojmë atë që kemi bërë më përpara, duhet të shkojmë përpara dhe dim se çka duhet të bëjmë për të fituar ndeshjen dhe ne mund të fitojmë në këtë kusht. Është e vërtetë, thotë, kemi qenë të mërzitur, kemi humbur kundër Laçit ashtu edhe Kuksit. Por tash do të kemi mësuar për atë vendeshje dhe do të bëjmë nesër më të mirë. Por ajo mendoj që është një proces që të gjithë në ekipin tonë duhet të punojnë në detyrat e vet. Për mua është shumë e rëndësishme që jemi një ekip dhe punojmë kundër topit dhe të gjithë si të them, të bashkohen në sulm. Është shumë e rëndësishme se si do të arrijmë në teren, besoj që do të shkojmë me gjithë forcat për në sulm. Dhe të shohim se si do të jetë nesër. Dhe pastaj të shohim mbas ndeshjes se çfarë kemi bërë. Sot kemi një stërvitje tjetër, të shohim formën e lojtarëve dhe do të vendosim se çka do të bëjmë. Dhe nesër do të vendosim 11 lojtarë se kush do të startojë. Do të ketë një surprizë të madhe, por i dim të gjithë lojtarët e tonë dhe shpresoj se të gjithë ata që do të luajnë do të japin 100%.